Fituesi Big Brother VIP 2, Luizi Eli, është drejtuar ditën e sotme qendrës së tij të votimit në Shkodër. Luizi ka treguar se ditën e sotme po voton për të ushtruar të drejtën e tij si qytetar, ndërkohë që nuk është i përfshirë politikisht. Erdha në Shkodër që të ushtroj të drejtën time si qytetar për të votuar. Nuk jam i përfshirë politikisht dhe nuk mendoj të përfshihem. Unë vlerësoj personin dhe nuk merrem me politikë. Nëse personi është i mirë, për mua është në rregull. Nëse Beci fiton, mendon se do të jetë për shkak të mbështetjes tuaj? Është pyetja që i drejton gazetarja Luizit. Nuk mendoj që mbështetja ime brenda shtëpisë mund të ketë ndikuar për kandidatin e Partisë Socialiste, shpreh Luizi.